Raportin e kam shumë të mirë me Granitin, kontaktoj shumë herë, kemi kontakte shumë të mira. Ai është përkrahësi ma i madh që prej kohës që e njohën prej Leverkusenit, ka qenë përkrahësi dhe suportuesi ma i madh që muj me thonë që më ka ndihmu gjatë karrierës time. Kum pas disa bisedime shumë me të, jena ule dhe jena taku bashkë, më ka kallzu shumë gjana që duhet me kon i fokusu me sene shumë, edhe e kom raportin shumë të mirë me të. Prej asaj që e një Gjakën në raportet e tua, ato ka duk befasi zgjedhja Sunderlandit edhe forma atij që ka si vjet në Premier League? Apo Jo, është normale? Jo, nuk më ka dok as pak befasuese zgjedhja e tij të Sunderlandit, sepse Graniti është një lojtar lider, lider në çdo aspekt, edhe në fushë edhe jashtë fushës, edhe ai e ka ditë që cilët e tina, i ka ditë që çka mundet më arrit, edhe nuk besoj që ka bo hap të gabushëm që e ka zgjedh, edhe po shihet edhe tash që çfarë suksesi dhe çfarë bashkë me ekipin po kanë.